Rritja e pagave për 30.000 mësues, tekstet falas për 231.000 nxënës, mbështetje financiare për 50.000 student. Ju bëj thirrje, nderuar koleg, me ftesën për të vijuar me diskutimet me buxhetin siç qytetarët e meritojnë. Zoti Noga je i përjashtuar nga seanca. Zoti Noga je i përjashtuar nga seanca. Qytetarët duan të dëgjojnë, ju çkeni, pse doni të heshtni sot? 400.000 qytetarë me barna të rimbursueshme, 161.000 përfitues të skemës së ndihmës ekonomike, 7.017 pensionistë me mbështetje financiare. Çkeni, pse nuk doni të diskutojmë sot? Po ju zonja deputete, pse nuk doni të diskutojmë për mbi 8.000 gra kryefamiliare që përfitojnë mbështetje financiare dhe që kanë fëmijë, 3 fëmijë e më shumë në moshën 18 vjeç. Flasim dhe diskutojmë për buxhetin e turizmit. Çkeni, pse nuk doni të diskutoni? Është buxheti i qytetarëve, buxheti i rritjes ekonomike, buxheti i rritjes rrogave, buxheti i uljes borxhit. Qytetarët duan të dëgjojnë për buxhetin e infrastrukturës dhe energjisë. Vetëm ju nuk dëshironi, atëherë kalojmë në votim. Në bazë të nenit 82 rregullore skuvendit, votimi do të jetë në parim, hapet votimi për prezencën. 73 deputet janë prezent, mbyllet votimi, vazhdojmë votimin e akteve. Për disa ndryshime në ligjin nr. 61/2012 për akcizat në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Ky akt kërkon shumë thjesht votash, procedura e votimit një votim. Votimi është i hapur. Kush është pro? 73 pro, miratohet projekt ligji në parim. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 9920 datë 19/5/2008 për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Hapet votimin parim. 83 vota, miratohet projekt ligjin parim. Projekt ligj për disa ndryshime në ligjin nr. 9975 datë 28/7/2008 për taksat kombëtare ndryshuar. Kush është pro? 83 vota pro, miratohet në parim. Projekt ligj për disa shtesa në ligjin nr. 92/2014 për tatimin mbi vlerën e shtuar në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Hapet votimi në parim. 83 vota pro, miratohet projekt ligj në parim. Projekt ligj për buxhetin e vitit 2024. Hapet votimi në parim. 83 vota pro, miratohet projekt ligj në parim. Këtu seanca mbyllet, seanca e radhës do të njoftohet.